Ndërkohë në 24 orë të fundit vjen situata epidemiologjike në mbar vendin. Vjen shtrime të reja në spitalin infektiv. Ndërkohë që aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar, 10 prej tyre janë në terapi intensive. Një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Kryesisht janë rastet e reja në proces hetimi apo dhe kontaktet të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orët e fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, një rast në Pogradec dhe një rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Në vendin tonë aktualisht janë aktiv 792 persona COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për në vetë ndërgjegjësim ndaj qytetarëve, që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura, të ruajmë distancën fizike jo më pak se 1.5 metra me njëri tjetrin, për të ruajtur higjienën personale dhe të lajmë vazhdimisht duart, bani maskat kur nuk respektohet distanca fizike. Bizneset të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë, të disinfektojnë ambientet, të kryejnë aerosjen e rregullt, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi për qytetarët, siç e përcaktojnë protokollet e autoriteteve shëndetësore. Shkelja e rregullave nga kushdo qoftë do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Shmangni çdo grumbullim masiv, është shumë i rrezikshëm për përhapjen e infeksionit. Familjarët e pacientëve që janë të shtruar në spital, të shmangin vizitat, kurse të moshuarit, kur është e mundur të shmangin kontaktet me qendrat shëndetësore dhe të komunikojnë nëpërmjet telefonit me mjekun e familjes për barnat me rimbursim. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 me mjekun tuaj të familjes për këshillim psikologjik apo informacion për COVID-19. Nëse keni shenja klinike apo dyshoni se jeni i prekur me COVID-19, qëndroni në shtëpi, qëndroni të izoluar dhe më pas telefononi numrin e urgjencës 127.